Vrasja e shqiptarëve u bë rrugë. Greqia ndryshon strategji që të ul irritimin. Detajet të reja zbulohen pas vrasjes së 18 vjeçarit shqiptar mbrëm në Kavala të Greqis. Mediat greke duke i referuar burimeve zyrtare po tentojnë që të vënë në dukje faktin se shqiptarët nuk po vriten për çështje racizmi atje, po për shkaqe ordinere. Fillimisht u tha se 19 vjeçari u vra duke bler drog ndërsa tani ka ndalë me një version tjetër. Si pas mediave greke, autori vrasis është shqiptarit Mario Sisaku, nga Leskoviku është një bashkë moshatar i cili ka pranuar krimi në polici. Viktima dhe autori se janë shok të vjetër dhe se pasi janë larguar nga një kafe, janë zënë me styre për motive që ende nuk bëhen të ditura. Autori ka thënë se nuk donë të të vriste, por se ndodhi gabimisht.